e cila pa dyshim që në këtë vit ka marrë një përmas tjetër, sepse zakonisht e bëjmë javën çfarë, por më kishim vit shumë i rëndësishëm si 80 vjetor. Pra imagjinoni për çfarë po flasim, 84 vjet ligji luftës, 80 vjet çështja e shqiptarëve të Çamërisë, për cilët megjithëse ka një rezolutë, akoma nuk ka një seriozitet institucional dhe ne do të vazhdojmë në ditët në vazhdim. Dhe e mbaj këtë bluzë në çdo dalje time, sepse këtë vit ne do bëjmë aktivitete gjatë gjithë vitit. Pra e mbaj si sensibilitet, po për t'i thënë që kjo bluzë është lëkura e çdo shqiptari të Çamërisë, dhe për ne dhe për gjithë Shqipërinë, ashtu si ligjit luftës, është një çështje kryesore që ka të bëjë jo vetëm me drejtsinë, po edhe me dinjitetin tonë si shqiptar. Nga krahu tjetër, do të theksoj që është shumë e bukur dhe artistikisht dhe arrir. Kemi marrë nga valli e Osmantakës për të treguar që pavarësisht ka padrejtësia që duket sikur na ka ulë, prapë ne ngrehemi në këmbë vital dhe më pëlqen nga kjo gjë. Gjithëdijem të talentuar që edhe unë i kam patur në studion. Po, bëj fjalë për Poenin edhe që vazhdimisht e ke pasur në studio. Është vërtet. Mirë, unë ju uroj suksese në vazhdim për kauzat tuaja, por ndërkohë dua të diskutojmë pak së bashku edhe një tjetër aktualitet, të cilin gjithashtu e kemi komentuar dhe diskutuar në këtë studio, po sot ka të tjera zhvillime. Kam fjalën për Bashkin Himar. Në 4 gusht janë zgjedhjet, po bëhen përgatitjet e fundit, është publikuar edhe numri i zgjedhësve, 23.074 qytetarë do të kenë të drejtë vote në Himar më 4 gusht, Vangjel Tavo është vendosur kandidati i Partisë Socialiste dhe Petro Gjiguria i opozitës, i cili ka deklaruar dhe premtuar qartësisht se do të çojë përpara agjendën e Belerit. Çfarë pritshmërisht keni për atë që do të ndodhë në Bashkin Himar? Për shkak të profilit dhe dinamikave, pa dyshim që mundohem që të jem një ndjekës i mirë dhe informuar. Më vjen shumë keq, jam i keqardhur, më vonë të them dhe më shumë, me atë që po ndodh në Himar. Sepse me sa duket, për fajin tonë, Greqia ja arriti që ta potencojë nëpërmjet Belerit konfliktin. Pra zonat minoritare, ne kemi njohim, janë Finiq, Mdropu, Madi, kemi dhe dy bashki. Dhe ta dinë gjithë që ato dy bashki që janë krijuar minoritare, me që këta na flasin për Europën dhe për Bashkinë Evropian, janë bërë të dyja në kundështim me direktivet e Bashkimit Evropian. Por janë bërë si dëshire njërë e jona për të thënë që ne i trajtojmë mirë se janë bashkëdhetarë ta minoritetet, kurse Greqia është një vend që nuk i njeh minoritetet. Sepse në gjithë direktivet e Bashkimit Evropian, minoritetet nuk janë as kryedash, siç po na bëjnë me zëllin Beleri, siç na bën në Himar, nuk janë as kështjella. Ata janë duhet të integrohen në këtë vend dhe sigurisht ta ruajnë identitetin e tyre. Pra, bëria e kryedash nëpërmjet Belerit e Himarës, aty ku nuk ka dhe nuk është zonë minoritare dhe Himara nuk është bashki minoritare, sepse vetëm dy fshatra janë Greqisë shtëfolëse. Aty ku ka minoritare, nuk ka problem. As në Finiq, as në Dropër, madje as në Konispol, ku i hanë edhe shqiptarë Çamërisë, edhe minoritarë. Bashketojnë, madje ku na dëgjojnë për studio, sepse unë i takoj shpesh, i duket e çuditshme. Sikur që mbajtja gjallë e basafonet e një pjesë politikës greke, herëherë dhe zyrtare, herëherë çuqurisë, e vori e pirit, e cila nuk ka qenë një fantazm që mendojmë ne. Deri shumë vonë, kërkesat kanë qenë zyrtare, mos ta kaloj më tepër në histori, pasaj se do zgjatë. Dhe në vitin 2000-2001, kur u tentua që Himara të bëj përkëpërish kryedash dhe kali Trojës për këtë gjë, dy partit kryesore politike shqiptare, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste u bën bashkë. Ju mendoni që janë bërë bashkë sërish? Më falni, po do vjetë. Pra u bën bashkë, gjetin një kandidat për bashkët, dhe ishte rasti dhe akti më i mirë që kanë bërë ndo një herë të dy bashkë, për të thënë që Himara është shqiptare, ashtu si është, ako më shumë bashkia e madhe. Sot më kontraston fakti që në qëse dikur u bën bashkë, për të vënë një kandidat shqiptar dhe ta ishnim Himarën nga harta e konflikteve, sot fatkeqësisht të dy palët kanë zhduk dhe sigletë të tyre, sepse
PBDN-ja gjasma e ka zgjedh këtë petra. Gjykurin. Dhe këta nuk kanë marrë një socialist, një ish socialist, unë e njoh zotin Tavo, kam respekt për të, nga i pamja njerëzore dhe politike pa dyshim që është njëri për të vlerësuar, por nuk vinte nga partia socialiste. Tani, ajo që mua më përshtypje dhe që nuk më vjen mirë, madje është edhe rrezikshme, është fakti që për një bashki shqiptare, me 95% shqiptare, na kandidojnë dy veta, sepse me sa duket, vetëm arsye që janë zgjedhur se janë të minoritetit grek. Se unë nuk e di që në njërë vitë të këtë shiko, unë banoj një marë, unë jam administratori mirë, unë jam i njëri përkushtuar dhe i daluar për administrim dhe prandaj do kandidoj. Dhe midis së dyve, pa dyshim që kjo që ka arë nga Amerika kontraston. Kontraston për, dhe kjo nuk e fshe, asë këtë gjë. Pra nga një anë, thotë jam greko-amerikan, nga krau tjetër, verbi ti është verbi i Belerit. Madje, kur Beleri thotë që ju jeni nga Kaukazi, kësaj radhe i gjeti Himarës edhe nonën. Ta ju keni nonën Greqi, mosaroni që keni i tha Himarës. Ky tjetëri vjen nga organizata panhelenike e periodit. Tu duhet bëjnë serim për ju dhe për gjithë opinionin publik. Epiri, me pame historike dhe banimit, ka qenë gjithmonë e banuar nga jo Helen, pra mi vazhdimësi shqiptare. Epiriot jam unë, jo këta. Pra në qëse bëjt fjallë për epiriot, mollosët, pra janë katër fiset thesprotët, mollosët, kaonët, janë këto fiset që bën edhe principatën despotatin e artës, vazhdimësi e Piros e Pirit janë gjithmonë këtë zonë, Greqia ka hynë e pirë, ja ka hambër gjithë shqiptarët që ta digjojnë, se duke si kur kemi ne kompleks të emi qamëria dhe e pirë, ndërko këto thonë që janë e pirëjot, ka hynë në qamëria në zonën e pirët vetëm në një, nga kërë shkryu dynjoja me mira vjetë, vetëm në 1913, gjatë kohës luftës, sa filloj lufta e parë botërore ishim luftën e dytë balkanike. Dhe në atë kohë që po flasim, s'ka pas asirë sërkisht lidhje Greqia atje. Ma dje, edhe në konferencën e Berlinit, që është shumë për para se sa e Londës e 13-ës, pra jemi 1878-ën, edhe në Shën Stefan, që ishte 10 km largë Stambolit, kjo zonë nuk ju dha atyre satelitëve të Rusisë, Marit Zi edhe Greqisë, më falit. Ma dhe Abedin Pashdinoja, po u laj që vetëm për zonën e artës të kishtë një diskutim. Abedin Pashdinoja, që ishte në këtë kohë ministri i jashtëm Perëndimit Osmane, dhe një ndër ideologët e lidhjes së Prizrenit, u bë pjesë e delegacionit përbashkët. Edhe kur shkoi edhe delegacionit përbashkët greko-turk, le themi, po ky ishte, Abedin Pashdinoja kishte edhe njerëz sy e tjetër. Edhe kur ul me palën greke, me delegacionin grek, pra kjo do bëje me kompromis, nuk e kishin vendosur Londra. Më fali, Berlini akoma. Dhe fillon bisedime, dhe fillon greke që ne kemi shpia toka dhe nekne, harun që, e kam përmëndë dhe një emision, që gjysma e prevezës dhe gjysma e artës, në mos më shumë, janë pronë e familjes e dineve. Dhe tha, e, ju po më thoni ke shpia ime që keni ju pjesë, po, i mbylli brënda delegacionin grek, ke shpia vetë, vetëm për këtë gjë, dhe pastaj hynë këto të fuqishme që i nëzorën. Pra, kur darin këta e periodë, o shqiptarë, lexoni historinë e Shqipërisë. Epiri, që ku shkriu bota, Straboni, Tukiditi, 300 vjetë para Erëson, kur përcaktoni se ku jetojnë Helenët në luftën e Peloponezit, apo në gjeografinë e njohër të kohës tonën, Helenët janë deri në gjirin e Ambrakisë, deri në gjirin e Artës. Por sigurisht që kjo zonë ka qenë një zonë dhe është me histori, Lumi Akeronit, Tempulli i Dodonës, Nikopolisi, Piero i Epirit, pozicioni gjeografik i saj njit me Korfuzin, dhe që është në kanalin Otrantës, dhe temi, ka qenë gjithmonë e lakmuar, po asë një herës ka qenë greke. E kuptoj, po ju po thoni, zotë Idrizi, që marveshja këtë herë, me së dy partive të mëdha, PS-s dhe PD-s, konsiston të këtë dy emrat, jo vetëm të kënjë emrë? Unë nuk e dija ka i marveshja dhe s'po them, nuk po them të gjë. Pra, kush do të afitoj i marën,
do të mbetet brenda kësaj analize, po thoni, dhe kjo është marrëveshja. Unë si shqiptar, por edhe qytetarët e Himarës, ku 98%, 90%, 95% e territorit, kemi lumin e Vlorës, e kuptoni, pra me ndarjen e re administrative, dhe unë e njoh mirë, sepse kam qenë shumë i fokusuar që të ngelte bashkia e Konispolit, pse? Jo vetëm sepse është bashkia e qytetit, po jo vetëm nga interesi, le të themi, i jonit, por për interesin e shqiptarëve, sepse jo më kotë mbreti Zog e mbante bashkinë e Konispolit dhe qytetin nën prefekturën e qytetit. Pra për t'i thënë grekëve që po flasim për tokë shqiptare vazhdon andej dhe jo këtej. Dhe gafa që do bënim ne në 2015-ën, duke e shkrirë bashkinë e Konispolit me Finiqin, pra me një bashki minoritare, ishte shumë e rrezikshme sepse ne do krijonin kontinuitet toksor. Pra nga Greqia do futeshe në dy bashki minoritare, le të themi, dhe bashk me Dropun. Tani, në një bashki thellësisht me majora, jo me majora, me 90% shqiptare, ku do të prevalonte që zgjedhja e partive politike shqiptare do të ishte një person i cili të kishte aftësi menaxheriale. Pra po zgjidhëm atë që do pastrojë qytetin, e kupton? Dhe sigurisht që të kishte aftësi administrative. Asnjë minoriteti, po thoni. Jo, nuk e kam këtu. Mund të ishte edhe minoritar, por nuk do të zgjidhet për këtë arsye. Duhet shërbëtori i parë i qytetit, merret nga pastrimi deri ke master plan. Po. Tani, nëse këto dy partitë mëdha kanë një kompleks dhe kanë zgjedhur të dy minoritarë për këtë arsye, jo për shkak të aftësive të tyre, sigurisht që këtu ka një problem shumë të madh, sepse kushdo që ta fitoj, apo Himariota dhe ne, duhet komentojmë në studio se kush është greku më i mirë, greku më i keq. E kuptoj. Pra, kjo është marrëveshja, thoni ju. Nuk them që është marrëveshje, këtë po e them ju. Nëse atëherë ka një marrëveshje. Un them këtë gjë, që kur shoh se çfarë bën dy partitë më dha në 2000-2001-shën që u bën bashkë, ju dyshoni se mund të jenë bërë bashkë edhe tani. Që Himara mos kishte diskutim që është zonë minoritare apo jo, apo bashkia e minoritetit apo jo, se nuk është. Ju lindë drejta të dyshoni se edhe sot mund të ketë një marrëveshje. Jo, mos ma thuaj marrëveshje, është më shumë se sa kaq. Pra, prandaj ta refuzoj në çfarë. Më shumë se sa një marrëveshje. Jo, është më shumë problem se sa sikur të kishin një marrëveshje. Marrëveshja do ishte pak, le të themi, ëh.